Revolucioni shumë njyre shu ka bërë thirje deputetve që të braktisin ku vendin, dheri sa gjukata kushetuese të shqyrtoj kushetu e prokurorisë speciale publike. Në përmjet një ledre publike, ata u drejtojnë deputetve që të respektojnë sovranin e popullit dhe të qëndrojnë pas kërkesave të protestuazve. U patua me baranje, da oni Dërgojmë kërkes që ata të mos marim pjesë në punën e kuvendit dheri sa gjykata kushtetuese nuk shqyrton kushtetu shmëri në Prokurori Speciale Publike dhe të nëndihmojnë që ne në si sektor civil të marim pjesë si vëzhgues në bisedimet e mëtejshme që duhet të zhvillohen dhe së bashku të vazhdojmë gjetje në një mënyre për dalje nga kriza në të cilë ndodhet vendi. Lidur me qarkullimin e zërave se protestuosit e kësaj lëvizje duan që në mënyrë tinzare të bëjmë pjesë e qeveris, ata kategorikish mohoj një gjëtë të tilë. Uh, ne, ne, se razbere dhe ka ne. Uh... Jo, jo, kuptohet se jo, dihet se kushe përbën qeverin dhe kjo bëhet në përmjet zjedheve. Në përmjet kësa iniciative, ne si duhet që të marim pjesë në zjidhe e krizës. Kjo është një mënyre re e të bërit presion dhe gjukatës kushtetuese që sa më partë të zjedhen problemin rrëth pësëpës. Partit pjesmarse në parlament akoma nuk kanë shprehur qëndrimin e tyre lidhur me këtë kërkesë të lëvizjes protestoj, derisa protestuesit në letrën e dedikuar deputetëve edhe një herë kanë këmbëngulur se janë të paluhatshëm në arritjen e qëllimeve të tyre.